Mënyrën si ata e mbrojnë dhe nuk duan të jenë kritik mbi atë që po ndodh në Kosovë. Para 2 ditësh unë pash një fabrikë nga më të mëdha të qumshit që falimentoi në Kosovë. Po nuk ka akt më të rëndë, një kryeministër nuk ndërton rrugë, po falimenton fabrika qumshi. Sepse ne e dim shumë mirë që falimentimi i asaj fabrike qumshi të Kosovës do zëvendësohet me qumsh Serbisë. Ne këtë e dim, sepse qumshin e Shqipërisë e kanë zhduk me kohë nga qarkullimi. I kanë vra bagëtitë Shqipëri, sipas agjendës së Çubrilloviçit. Ky ka teknik tjetër, ky përdor budallet për të bërë atë populizmin e majt, shpërndaj pensione, shpërndaj rroga, nuk bëjmë korrupsion, që s'është fare vërtet. Shift kontrolloni energjinë elektrike, do kuptoni çfarë korrupsioni galopant bëhet në qeverisën e Kosovës, po në thelb mua nuk më shqetësojnë këto pyetjet, jo korrupsioni, jo këto. Mua më shqetëson ekonomia, sepse unë si njeri që kam 36 vjet që studioj në këto fusha dhe kam dhënë mësim fakultet ekonomisë në vitet 94, 2000, mund ta them me plot gojën. Ekonomia është arma më e fortë, është ushtria më e fortë, është politika më e fortë. Dhe Kosova ka disa vjet që po ka filluar ta kuptoj, populli i Kosovës ka filluar ta kuptoj, që ekonomia vetë është bllokuar, nuk mund të funksionojë kështu. Kosova ka trefishën e potencialit të Shqipërisë në gjendjen aktuale. Dhe vjen dhe nga një histori shumë e fortë kur komunistët slav nuk dinin të bënin biznes, shqiptarët e Kosovës dishin të bëheshin biznes. Flasën kohë dhe të Jugosllavisë. Dhe Kosova nuk duhet të jetë në këtë gjendje, këtë situatë që është sot, raport me ekonominë. Ka filluar shpopullimi i Kosovës. Dhe është njësoj si 10 vjet para në Shqipëri. E keni thonë që më datën 2 korrik do të ndodhë diçka e jashtëzakonshme në Shqipëri. Edhe protesta ndërkohë nuk po ndalen, por keni thonë që Edi Rama nuk është në një linjë me Donald Trumpin, ndërkohë e pam në samitin e NATO-s në Turqi që Rama Me atletet bardha. Me atletet bardha. Rama ke bashkë me Trumpin. Atëre, si mendon ti, kryeministri një vend do përjashtohet nga takimi? Apo jo, nuk përjashtohet. Ti e di ku shkon në samitin e NATO-s. Ai që ka fuqinë më të madhe në shtetin raport me ushtrinë, apo jo? Kush do shkonte, presidenti? Gjithmonë shkon kryeministri në Shqipëri. Njësoj si në Itali, nuk shkon presidenti, shkon kryeministri. Njësoj si në Kosovë. Pikërisht, sepse kështu janë të ndarë standarde. Se është shtet qeverisës. Kështu funksionojnë sipas sistemit qeverisës që ke. Po raportet cilat janë në 2 korrik? Kthehemi në 2 korrik. Unë kam pasi debat shumë të fortë me Dritan Goxhën 2 javë para 2 korrikut. Dhe debati ka qenë konstruktiv. Ai u fut në një rol vërtet veçantë dhe shumë pozitiv në protestë, në një moment që protesta mori një goditje shumë të rëndë nga policia e shtetit, kur u sajua një skenar për të çuar protestuesit marshim në Rinas, që ishte një distancë shumë e largët për t'i futur në kurth me hjeksat e vet, dhe protesta mori një goditje shumë të madhe brenda 24 orëve. Dhe Goxha e futi duart aty dhe i sistemoi gjërat, si ishin çorap, ishte në shpërbërje protestë. Dhe unë kam pasi debat për 2 korrikun. Unë i përkisja linjës që Rama ka skenarin Vučić, i cili i mban njerëzit rrugëve, i lodh, dhe mbasi i lodh, fiton Vučići, pra fiton Rama. Dritani më tha që është e kundërta. Rama, në këtë moment, tha, ka kuptuar që rezistenca është afatgjatë, është e tërë, e plotësishme nga të gjitha anët, me të gjitha palët, me të gjithë rezistencën kombëtare, dhe Rama kërkon të prodhojë incidente, kërkon të prodhojë diversion, në mënyrë që justifikohet për një protestë që është kundër standardeve të Bashkimit Evropian. Ndërkohë që Rama, që ka pasur armën e vet më të madhe, stabilitetin, si armë për të shtypur shqiptarët, pra në emër të stabilitetit që shqiptarët mos bëjnë lëmsh dynjan, më mirë t'i mbajmë të shtypur, që të funksionojë kontrolli, sepse demokracia është kosto për të paguar. Pra, sakrifikohet demokracia për stabilitetin. Ja kemi marrë, tha, prej 2 javësh, është e vërtetë që ja kemi marrë, prej 4 javë, 5 javësh tashmë, ja kemi marrë armën e tij më të fortë, që ishte që njerëz si Rama ruajnë stabilitetin. Jo, njerëz si Rama prodhojnë stabilitetin. Ata që po ruajnë stabilitetin janë fëmijët e vegjël që vinë protestë, që i kanë bërë gjithë prindërit bashkë dhe ne të gjithë jemi bërë bashkë dhe 2 korriku është kanceluar në mendjet tona kohë përpara se të vite data 2 korrik, për faktin se kemi kuptuar që arma më e fuqishme që ne kemi dhe do ta fitojmë atë betejë 1 milion%, është do ta tresim Rama nga brenda si acid të rrethuar në kështjellën e tij, duke rrethuar çdo natë në orën 7 dhe çdo të shtunë në nivel kombëtar po në orën 7. Dhe aktet tona të mosbindjes civile, siç është degjenerimi i kësaj klase politike duke gjuajtur me pjeshka, me ves, siç më arrestuan dhe mua më futën komisariat një 4-5 orë dhe shokët e mi edhe 2-3 ditë i mbajtën në të njëjtën E provu edhe ti. Unë e kam provu gjithmonë. Unë jam peshkatar, unë nuk jam peshku. Unë kam kap gjithmonë peshk. Po kam fjalën që. Koncepti është që fitoi Dritan Goxhaj në strategjinë e kësaj beteje dhe dështova unë në kuptimin më të bukur të fjalës dhe më të mirë dhe jam krenar që kam dështuar, sepse unë jam E pse pse më fal se po të ndërpres. Unë jam pikërisht që kjo protestë fitohet pa gjak. Po. Pse pse kjo polemikë e madhe rreth rreth figurës së Dritan Goxhaj? Ka qenë UÇK apo s'ka qenë UÇK? Dritan Goxhaj ditën që ka dalë në krye të protestës si lexues i një deklarate, pra si lexues. Po kam qenë aty, po. Bukur. Atë ditë i ka dhënë zemër çdo shqiptari që protesta nuk mund të shitet, nuk mund të tradhtohet dhe s'ka kush ta bëjë, sepse është Dritani aty që e ruan. Natyrisht që Dritani nuk është vetëm, ka shumë shokë e miq, jemi shumë njerëz aty që e ruajmë protestën, por roli i Dritanit është dhe simbolik, po është edhe strategjik. Është simbolik sepse është një figurë e besueshme për opinionin publik shqiptar, si njeri që ka ditë me rreziku jetën për atdhenë. Dhe e dyta, dhe e dyta që është shumë e rëndësishme, ne që e ndjekim Dritan Goxhën në analizat e veta, Kemi kuptuar që është një mendje shumë inteligjente, por mbi të gjitha, në situatën që ndodhemi aktualisht në Shqipëri, jemi duke rrethuar Edi Ramën dhe na duhet një komandant që di të rrethojë Ramën. Që është Dritani atë? Që është Dritani. Po, a ka qenë pjesë e ushtrisë çlirimtare të Kosovës sipas ju apo? Mendoj, mendoj.